Duke parë eksperiencën tuaj në këtë drejtim, çfarë mendoni se do të ndryshohet apo të përmirësohet në lidhje me tenderimin që ju bëhet mjeteve, urgjencave të dëmtuara, barnave, do të bëhen në kohë? Kjo disur gjithmonë nga eksperienca juaj në gjithë vite. Po, ajo që ne prisnim ishte kthimi në spitalin e ndërmarrje. Sepse në gjithë botën perëndimore, Amerikë, kudo, spitalet trajtohen si ndërmarrje. Pa u bo kjo reformë spitalore, ne nuk kemi zgjidhje problemin. Gjithmonë do kemi probleme. Sepse sistemet e tenderimit, ligji për tenderet është shumë defektos. Ai krijon shumë probleme, shumë vonesa në furnizimin me ilaçe, në riparimin e makinave e tjerë, tjerë. Këtë e zgjidhet vetëm reforma spitalore. Kjo nuk ka filluar, thohet se do filloj së shpejti, por që nuk ka filluar. Doktor, në çfarë drejtimi fjala vjen janë pengesat në lidhje me procedurat e tenderimeve? Çfarë duhet të përmirësohet konkretisht? Unë nuk jam specialist i fushës, por vetë vetiu procedura e tenderimit krijon zgjatje, krijon zvarritje të problemit, sepse po të ankohet njëri me drejt ose pa drejt, ai tender anulohet. Pra, kjo është gabim. Në qoftë se dikush ka bërë një tender, kundërshtim me ligjin, le të mbaj përgjegjësi. Sepse ankohet dikush, me njëherë tender anulohet. Pa u verifiku se ka drejt ky që ankohet apo jo. Po, janë dhe disa tjera, se nuk jemi specialist i fushës, po janë dhe disa pika tjera, që është shumë defektuos. Zoti Zogu, ju prej që prej 77-ës jeni mjek kardiolog, nefrolog. Në 77-ën kam mbaruar. Po, që prej aso kohë, të pak në punoni mjekin, e ju një mjeku Hashim Zogu është me bluzën e bardhë veshur. Sa kohë i kushton familjes? Profesionin mjekut i ka disa privasi në drejtim të familjes. I tilës, këte kemi pranuar që kur kemi bërë kërkesën për të bërë mjek. Dhe familja në kam mirë kuptuar, po këshu besoj dhe gjithë familjet e mjekëve, sepse kështu e tilës profesionin, ne nuk mund t'ja kushtojmë kohën që i takon familjes. Nuk ja kemi kushtuar asë njëherë, po të themi. Është viti parë që unë kam marrë dy javë letë zakonsh me rrest, që ku ka filluar demokracia. Doktor, unë njështë bërë shli dy fëmive të tu? Pa tjetër, dhe ato më vjen keqë, po me modesti dhe me shaka ma kujtojnë. Po kjo është profesioni, së të qovë më kanë mirë kuptu, edhe është profesioni, këte e vuan në gjithë familje e mjeku. Nuk kemi pishman për këte punë, kjo është profesioni, jo. E kemi deshë të profesioni e duan. Dhe gjithë kush që e donë profesioni e mjekut, do ketë pa tjetër probleme. Doktor, ju thatë organizimi ri, a do të kenë leje të zakonshme në stilin e verës, punojësit e urgjencës, mjekët, infermierët? Qëfar i privon në sezonin veror të paktën, prej vitesh këtë staf? Ne prej vitesh e kemi ndaluar dhe një leje të zakonshme në periudhën e verës, sepse nuk e përbalojmë do të fluksi pa përbalushëm, edhe detyrimisht kemi sakrifikuar këte, edhe imi mirë kuptuar, punojnë se nuk kanë bërë ankesë për të punë. Dhe juve vetë besoj i mungoni pushimeve të verës me familje? Për fatun e kam dhe gruan në arsimtare dhe detyrimisht nuk e bëjë do të lene zakonshë me gruan. A e ka kur i gusht pushim, unë se kam këshu. Këshu është. Në gjithë këto vite karrierë kaq të gjatë, çfarë kujtoni, çfarë mbresa shkeni
Kjo është një pyetje që në fakt shumë shumë pyetje tani në zure pa përgatitur, po gjë e parë është kënaqësi e madhe të ju shërbesh njerëzve në nevojë. Dhe sidomos në urgjencë, sepse mjeku i urgjencës, punojësi i urgjencës e njeh më mirë se kushdo tjetër çdo thot jetë, çdo thot vdekje. Pra, sepse është gjendur sa e sa herë në këtë kufi midis jetës dhe vdekjes. Dhe të japësh një kontribut në këtë rast është një gjë shumë e madhe. Dhe ne kështu na ka lidh profesioni me këtë, dhe kemi shumë momente që ca të hidhura, sepse s'kemi mujtë ta kthejmë në jetë pacientin, po ca të lumtura, sepse kemi mujtë me kthyer në jetë edhe kur dikush ndoshta dhe i profesioni mund të ketë thënë që ky pacient ka vdekur, ajo është ringjallur. Fal për pjekjeve të personelit urgjencës. Çfarë pjekje është bën këtu personeli për të mbajtur në jetë njerëzit? Tashin përpjekjet janë teknike, janë profesionale, si të shumë protokollet, por që më them që urgentistët, si shquen njuhën ndërkomtare mjek të urgjensës dhe gjithë punojnësit e urgjensës, më them që japin nga si të shumë nga emocionet e tyre, nga jetët e tyre, sepse ne imi njerëz dhe kemi emocione, pa marësisht se i përbalojmë, por i vuaj, që ose ne dështojmë në dhenjën e ndimës një pacienti, ne i vuajmë, nuk ose e kalojmë këshu. Aktualisht jemi në këtë 250 vizita në ditë, që për ne është shumë, për kapacitetet tona është shumë, më shumë se çdo rreth tjetër, çdo spital rajonal tjetër, por ka dhe më shumë. Si është organizuar këtë vit shërbimi urgjencës? Çfarë si e ka? Po këtë vit ka filluar implementimi i ligjit të ri për urgjencën mjekësore dhe kjo ka sjell shtimin e numrit punojësve. Pra do shtohen 10 infermierë plus edhe 10 shofera plus. Dhe kjo bën të mundur që të rritet numri punojësve shëndetësor për dhënien e ndihmës së parë, dhe mbulimin me autotransporte më mirë se sa vite tjera. Doktor Hashimi, ju keni një eksperiencë gjatë si shef urgjence, të pak në 7 vite fundit në ju mbaj mënd shef urgjence këtu në Durrës. Nga kjo eksperiencë gjatë, si shikoni problematikat këtë sezon veror në lidhje me barnat, furnizimin me barna, apo me makinat e urgjences? Po, furnizimi me barna këtë vit është mirë. Praktikisht nuk kemi mungesa. Dhe me këtë riorganizim në ri, nuk do kemi edhe mungesa në autotransporte, pasi shoferat janë shtuar në numër, po ashtu dhe makina tani ma nuk është një makinë, një shofer, por një makinë do të punoj 24 orë, në 24 orë, vetëm do ndërohen shoferat. Që ka një risi në këtë pikë. Me gjitha dhe, e themë se për nevoj që ka Durrësi, për sërin kemi mungesa. Sepse për nevoj që ka Durrësi, duhet kemi mbi 10 makina në punë, në basë normave që ka OBSHE. Doktor, edhe diçka të fundit, në 20 vjetë pak të në karierë të uajën, si ka që bashkëpunimi me mjekë të tjerë, me stafin? Po, elementi kryesor në mjekësi është bashkëpunimi. Qofse nuk punon si një ekip, shumë vështirë të arrish sukses. Dhe fatmirësisht, këtë gjë e kemi realizuar me sukses. Bashkëpunimi me stafin, bashkëpunimi me specialistët e tjerë, me drejtorinë, ka qenë shumë i mirë. Edhe unë i falenderoj me këtë rast. Gjithë ekipin tim edhe gjithë stafin në spitalit Durrësit, dhe pa tjetër
edhe administratë.